Gaforria blu në lagunën e Karavastas është kthyer në një shqetësim real pasi prej vitesh dëmton biodiversitetin. Shoqata e biologëve të Shqipërisë në bashkëpunim me administratën e zonave të mbrojtura të Qarkut Fier, Divjak Karavasta, të mbështetur dhe nga organizmat e Bashkimit Evropian, ka organizuar në pyllin e Divjakës një panajir kulinarie me sloganin "Konsumoni gaforren blu, mbroni lagunën". Në këtë panajir morën pjesë restorantet e plazhit të Divjakës, por edhe të gjithë zonës së lagunës së Karavastas, të cilët prej 10 vitesh në menyt e tyre ofrojnë për konsumatorët edhe gaforren blu. Përhapja e kësaj specieje mjaft evazive është kthyer në dhimbje koke për shumë institucione dhe biologët mendojnë se duke kthyer konsumin e gaforres në masivitet mund të shërbejë në uljen e numrit të kësaj gjallëse në lagunën e Karavastas. Victoria Nacho, biologe dietologe, është shprehur se kjo nismë do të shërbejë në frenimin e përhapjes së gaforres blu. Duke u mbledhur, duke u përpjekur ta promovojmë, do ndihmojmë që të ulim këtë specie e cila le të themi ka pushtuar komplet zonën e Karavastas, por jo vetëm, e gjejmë edhe në vende të tjera të zonës, siç është deti Adriatik dhe deti Vlorës, të njëjtat le të themi forma po ndjekin edhe shtetet fqinj, duke qenë se është një produkt i cili është gjendur masivisht në vitet e fundit në mesder dhe le të themi po shkatron balancën edhe të specieve të tjera. Dhe për këtë arsye gaforria blu është quajtur një produkt invaziv. Kulinaria e zonës ofron në restorantet e saj gaforren blu, e cila nga pikpamja e ushqyeshmërisë ka vlera të larta dhe krahasohet me aragostën apo dhe specie të tjera. Gaforria është një risi për zonën e Divjakës, ka ardhur fillimisht para afërsisht 10 viteve në brigjet tona, por gjithmonë ka ardhur duke ushtuar. Kërkesat për gaforren janë mëdha, ne shqiptarët ndoshta nuk ja u dim tamam vlerën, po të huajt, turistët e huaj e duan shumë sepse e çmojnë si cilësi mishin e gaforres. Gaforria blu sulmon gjallësat e lagunës dhe shtohet me ritme shumë të larta, por deri më sot tregtimi i saj nga peshkatarët e zonës nuk ka gjetur treg, pavarësisht vlerave të larta ushqimore që ka.